Ju le të kthejmë tani vëmendjen tek fjala e Perëndis, edhe gjithë dim ne që jemi rritur ose jemi pjesë e një kulture të kultivuar që në një kohë të gjatë, siç e dimë ne, për kohë shumë të gjatë, nuk ka pasur në fakt shembuj të mirë të drejtuesve në asnjë fushë, as në familje, as në shtet. Pra më fjalë tjera edhe një herë të them, në sakt jemi pjesë e një kulture që është zhvilluar për një kohë të gjatë, që nuk ka pasur shembuj të mirë të qartë biblik se çfarë është një drejtues. Kultura jonë, në fakt, mbi drejtimin është formuar nga periudha rreth 500 vjeçare të pushtimit turk, pastaj periudha Romujës mbas pavarësisë, që na çonte autoritarizmi i kohës së mbretit Zog, pastaj periudha autoritare diktatoriale e komunizmit për rreth 50 vjet, dhe pastaj nga periudha 27 vjeçare e demokracisë që ngjason më shumë si kaos, ku ka zotëruar dhe vazhdon të zotërojë korrupsioni, edhe në fjalën në gjitha nivelet dhe sidomos në nivelet drejtuese të vendit. Kështu që ne jemi rritur në një kulturë që është çfarë? Autoritare, diktaturë dhe korrupsion. Apo jo? Shoqëria jonë në fakt nuk e njeh dhe e ka alergji autoritetit nga ana tjetër. Kështu që njerëzit ose nuk nënshtrohen autoriteteve, ose u nënshtrohen sa për sy e faqe nga frika, ose ju servilosen autoriteteve. Në përgjithësinë si shoqëri mendojmë dhe veprojmë në mënyrë të pashëndetshme në lidhje me drejtuesit. Pyetja që unë kam është si mendojmë ne në përgjithësi për drejtuesit. A mendojmë ne më shumë për përgjegjësinë që kanë drejtuesit, se sa përgjegjësinë që ne kemi? Ne dim shumë mirë që ashtu si Perëndia në dhjetën e vjetër i dha drejtues popullit të tij, kombit të tij Izraelit për të mirën e tij, po ashtu dhe në dhjetën e re Perëndia ka dhënë kishës drejtues për të mirën e saj. Në fakt Perëndia është tepër i shqetësuar që ata që domethënë që janë nga kisha, pra anëtarët e kishës, t'i pranojnë si duhet drejtuesit, të binden aty në mënyrën që ai përshkruan në fjalën e tij. Zoti është tepër shqetësuar pra që anëtarët e kishës lokale të kuptojnë dhe të jetojnë në një marrëdhënie të shëndetshme midis tyre dhe drejtuesve të tyre. Megjithatë, fatkeqësisht, çfarë ne shikojmë është që në shumë kisha kemi që gjejmë dy ekstreme. Njëri ekstrem është që nga njëra anë ka kisha ku drejtuesit nuk drejtojnë, me fjalë tjera, nuk ushtrojnë autoritetin që Perëndia u ka dhënë për të mirën e kishës, dhe pastaj kemi edhe ekstremin tjetër që ka kisha ku autoriteti i kishës ose autoriteti që Perëndia u ka dhënë drejtuesve abuzohet. Të dyja këto ekstreme ndodhen se gjenden shpesh nëpër kisha dhe në fakt janë të dyja janë të dëmshme. Tani e vërteta është që si drejtuesit e kishës kanë përgjegjësinë që një gjë e tillë të mos ndodhë në kishë, por po ashtu edhe besimtarët, edhe kisha ka përgjegjësinë që një gjë e tillë mos ndodhë në kishë, pra mos kemi këto dy ekstreme në kishë. Në fakt, Bibla na tregon që në mënyrën që është strukturuar kisha, të funksionojë pra ashtu siç Perëndia ka bërë që të funksionojë kisha, çdo anëtar i kishës duhet të jetë në dijeni për përgjegjësinë që ka çdo anëtar i kishës në lidhje me drejtuesit e kishës dhe për kushtimin e tyre për të përmbushur pikërisht përgjegjësinë që ka çdo anëtar i kishës. Në fakt, sot do të shikojmë së bashku marrëdhënien e kishës me drejtuesit e saj. Në fakt, do kisha dashur që ne sot të flisnim më së pari për rolin, për shembullin, për karakterin, për përgjegjësinë që kanë dhe duhet kenë drejtuesit e kishës, para se të flisnim për rolin dhe përgjegjësinë që kanë besimtarët, apo jo? Do të flasim një herë për veten tonë, para se të flasim për juve. Por e dash Zotin në një herë tjetër, sepse në fakt javën tjetër do të fillojmë një seri të veçantë për 6 javës, kështu që në fakt na ngatronte atë gjërat që unë kisha në mend. Kështu që thjesht për dijenin tuaj, qëllimi i këtij mesazhi nuk është për drejtuesit. Pra drejtuesi i kishës, unë në veçantë nuk po kërkoj ndonjë dinjitet të veçantë, ndonjë prestigj të veçantë. Theksi këtij mesazhi nuk janë as unë as drejtuesit e tjerë të kishës, por ndërtimi një marrëdhënie sa më të mirë biblike midis anëtarëve të kishës dhe drejtuesve të saj.
Pra, çfarë ne do shikojmë së bashku sot, është marrëdhënia e kishës me drejtuesit e saj. Edhe një pasazh kryesor që në fakt flet qartë, edhe drejt për drejt, për marrëdhënien e shëndosh që duhet ekzistojë midis anëtarëve të kishës dhe drejtuesve të saj, është pikërisht edhe pasazhi që ju keni në ekran, është Hebrejve 13:17. Ju mund të hapni Biblën atje, mund ta mbani atë se do të referohet vazhdimisht, por le të lexojmë edhe nga ekrani. Dëgjoni udhëheqësit tuaj dhe nënshtroheni atyre, sepse ata rrinë zgjuar për shpirtrat tuaj, si ata që duhet të japin llogari, që ta bëjnë këtë me gëzim dhe jo me pësherëtima, sepse kjo nuk do t'ju sillte dobi. Pra vini re, autori i letrës së Hebrejve, në frymëzimin e frymës së shenjtë përmbledh në fakt përgjegjësinë ndaj drejtuesve të kishës, duke thënë që besimtarët duhet të dallojnë autoritetin e tyre dhe ndihmojnë ata që ta bëjnë punën e tyre, shërbesën e tyre me gëzim. Edhe mesazhi që ne do të shikojmë së bashku sot është ky. Për shkak se Perëndia e ka dhënë drejtuesit në shërbim të kishës për të mirën e saj, çdo anëtar i kishës duhet i dëgjojë dhe duhet t'u nënshtrohet drejtuesve të kishës dhe ndihmojnë ata të shërbejnë me gëzim. Edhe çfarë do të shikojmë është dy të vërteta kryesore të marrëdhënies së shëndosh, pra që të kemi një marrëdhënie të shëndosh midis anëtarëve të kishës, pra midis kishës dhe drejtuesve të saj. Kisha duhet dallojë autoritetin e drejtuesve dhe njëkohësisht si kisha, pra besimtarët ju të ndihmojnë drejtuesit ta bëjnë shërbesën e tyre me gëzim. Le të shikojmë të vërtetën e parë. Pra le të shikojmë të vërtetën e parë. Vërteta e parë është dallimi i autoritetit të drejtuesve. Edhe shikoni edhe një herë çfarë thot pasazhi. Dëgjoni të parët tuaj, dhe nënshtroheni atyre sepse ata rrinë zgjuar për shpirtrat tuaj, si ata që duhet japin llogari. Tani pjesa e parë e vargut 17, çfarë i thret besimtarit? Çfarë autori kësaj letre i nxit besimtarët? I nxit që të nënshtrohen drejtuesve të tyre dhe pastaj na jep neve disa nxitje, disa arsye pse anëtarët e kishës duhet të nënshtrohen drejtuesve të kishës. Edhe së pari çfarë na thot ky pasazh? Gjejmë urdhërimin e parë. Urdhërimi i parë i Perëndisë për besimtarët është për t'ju bindur. Pra dëgjoni thot udhëheqësit tuaj, që është një përkthim tjetër i fundit. Tani, tema e bindjes ndaj autoriteteve dhe pra atyre autoriteteve që Perëndia ka vënë kudo, është një temë dominuese, një temë kryesore në fjalën e Perëndisë. Por dëgjoni pak vëmendje. Fjala dëgjoni që këtu folja më saktë në greqisht, koha e kësaj folje dhe diateza e saj na tregojnë që kjo fjalë do thotë që besimtarët duhet lejojnë vetveten në mënyrë të vazhdueshme që mësimi dhe këshillat e drejtuesve të zënë vend në zemrat e tyre dhe në jetët e tyre. Pra ky varg çfarë i urdhëron të krishterët? I urdhëron krishterët të pranojnë fjalët e drejtuesve të tyre me përkushtim dhe me besnikëri. Por keni parasysh që gjithashtu që fjala dëgjoni në këtë varg nuk ka të bëjë vetëm me gatishmërinë për të pranuar fjalët dhe këshillat e tyre, por gjithashtu edhe për sa i përket idesë së dëgjimit të drejtimit që përcaktojnë drejtuesit, pra në lidhje me drejtimin. Kjo fjalë është përdorur në fakt në këtë kuptim edhe në pasazhin që lexoi Astridi te Jakobi 3:3. Tani shikoni pak mendje, urdhërimi për t'u bindur drejtuesve ose dëgjoni drejtuesit që thot në vargun këtë, shpreh në mënyrë të pagabueshme autoritetin që fakt kanë drejtuesit e kishës mbi jetën e besimtarëve. Por pyetja që shtrohet është kjo: a do thotë që besimtarët duhet pajtohen me çdo gjë që thon drejtuesi? Jo, besimtarët në fakt nuk duhet të binden drejtuesve në çdo gjë. Edhe për çfarë kanë fjalën? Për shembull, hapeni tek letra e 3 e apostullit Gjon, te vargjet 9 deri në 11. Edhe këtu kemi shembullin e apostullit Gjon që kërkon mikut e tij Gajusit të mos i bindet Diotrefit. Më sa dim, Diotrefi ishte një drejtues që ishte zgjedhur dhe caktuar siç duhet. Por shikoni se çfarë thot apostulli Gjon tek kapitulli 3, vargjet 9 deri në 11. Pra e para Gjonit kapitulli nga fundi, përsa që ta gjejmë, është libri i vogël. Pra treta Gjonit kapitulli, një kapitull ka në fakt, vargjet 9 deri në 11 dhe thot kështu:
i shkrova kishës, por Diotrefi, që do të jetë i pari ndër ta, nuk na pranon. Prandaj do të vi, do t'i kujtoj veprat e tij që bën, duke folur fjalët e liga kundër nesh dhe duke mos i mjaftuar me këto, ai vetë nuk pranon vëllezërit dhe i ndalon ata që duan t'i pranojnë e i përjashton nga kisha. I dashur, mos imito të keqen, por të mirën. Ai që bën të mirën është prej Perëndis, por ai që bën të keqen nuk e ka parë Perëndin. Tani, sipas këtij pasazhi, Perëndia urdhëron që besimtarët të mos ju binden drejtuesve nëse ata po kërkojnë nga besimtarët diçka që është mëkat. Pra këtu është thelbi i çështjes. Besimtarët duhet ju binden drejtuesve vetëm kur drejtuesit u kërkojnë atyre diçka që është e mirë, dhe kur drejtuesit janë kërkuar diçka që është mëkat, besimtarët në fakt duhet të kenë të njëjtën përgjigje që apostulli Pjetër pat ndaj Sinedrit, ku tha te apostujve 5:29 tha kështu, duhet i bindemi Perëndis më shumë se sa njerëzve. Pra mirë, se në thelbi është që ne autoritet përfundimtar kemi Perëndin. Megjithatë, le të ndalemi pak më shumë në lidhje me këtë pikë. Kur një besimtar nga ana tjetër zgjedh që mos ju bindet drejtuesve të kishës, duhet ketë një arsye të fortë biblike përse nuk po i bindet drejtuesve. Në fakt, besimtarët nuk duhet të mos ju binden drejtuesve sepse besimtarët nuk u pëlqen diçka, apo sepse nuk është e dobishme për një gjë e tillë për ta, apo sepse nuk bien dakord me drejtuesit, apo sepse nuk u shkon për shtat atyre. Apo jo. Për ta menduar këtë gjë më mirë, pra se si dhe kur besimtarët nuk duhet ju binden drejtuesve, më lejoni t'ju jap disa pyetje që besimtarët duhet i bëjnë vetes tyre përpara se të zgjedhin të mos ju binden drejtuesve. Dhe pyetja e parë është kjo. A është kundërshtimi im për të mos ju bindur pra drejtuesve një çështje e ndërgjegjës time apo thjesht një çështje preference? Pra nëse një besimtar vendos që të mos u bindë drejtuesve, qoftë ai apo qoftë ajo, duhet të pyes veten pse nuk u bindet. Nëse pas një studimi të thellë të fjalës së Perëndis, jeni bindur 100% qartasi që fjala e Zotit po ju thotë që çfarë po kërkojnë drejtuesit nga ju është mëkat apo nuk është biblike, atëherë ju keni arsye të duhur, arsye të mirë për të mos u bindur atyre. Por, ju lutem mbani mend se kur vjen puna tek ndërgjegja, keni parasysh një gjë, që ndërgjegja nuk funksionon vetë në vetvete, por funksionon në bazë të njohurisë që ka. Kështu që kur merrni vendim mbi diçka, për të mos u bindur drejtuesve, mos u nisni nga emocionet që ju mund të keni, as nga ndjenjat që ju mund të keni. Një vendim i caktuar mund të jetë i drejtë edhe kur mund të mos na duket neve i drejtë, ose ne ndihemi sikur ajo çfarë ne po mendojmë dhe çfarë ne duam të bëjmë është e drejtë, apo në sjelltas. Dhe fatkeqësisht është që për shkak se ne gjithë luftojmë akoma me mëkatin. Ne shpesh çfarë shikojmë? Shpesh shikojmë që emocionet tona na drejtojnë neve në drejtimin e gabuar, në fakt që të mos bindemi, ku në fakt duhet të bindemi. Ne gjithashtu nuk duhet ngatrojmë bindjen në ndërgjegjes tonë me preferencat tona. Pra, ne mund të kemi preferencat tona, por kjo s'o thotë që është ndërgjegja jonë. Pra, e vërteta është që shpesh drejtuesit duhet marrin vendime që në fakt janë çështje preferencash. Në mënyrë që gjërat shkojnë siç duhet. Për shembull, nëse marrim, ta supozojmë kot, orari shërbesës. Besimtarët mund të kenë ide të ndryshme se kur duhet jetë orari shërbesës. Apo në lidhje me çështjen e muzikës, që janë çështje preferenciale, që mbi të cilat është e pamundur të gjithë bien dakord. Sigurisht që besimtarët duhet të shprehin mendimin e tyre, sigurisht që duhet të flasin me drejtuesit se çfarë ata mendojnë, por janë ata drejtuesit në fund fare që vendosin se kur do të mblidhet kisha dhe çfarë lloj muzike do të luhet në kishë. Por kjo nuk do thotë që besimtarët duhet largohen më herët për shembull, sepse për shembull në atë orë unë duhet jem diku tjetër, apo për çështje unë skëndoj sepse mua nuk më pëlqen kjo muzikë. Kështu që kurdoherë që ne vendosim që të mos bindemi, duhet jemi të sigurt që çfarë jemi duke kërkuar nuk është diçka preferenciale, por është diçka që ne jemi të bindur nga fjala e Perëndis që është jo biblike. Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë është kjo. A është drejtimi i tyre që po shkakton që ju të mëkatoni, apo në fakt është fakti që drejtuesit po ju konfrontojnë për mëkatin tuaj? Pra kjo është një pyetje që duhet bëjë një besimtar para se të mos bindet.
Sigurisht që besimtarët patjetër që nuk duhet pranojnë edhe një herë të binden kur drejtuesit e kishës kërkojnë diçka që është në kundërshtim me fjalën e Perëndis. Autoriteti përfundimtar joni ndash për drejtuesin, ndash për anëtarët është fjala e Perëndis. Por në shumë raste duket që kundërshtimet e besimtarëve ndaj mësimit apo rregullave të kishës vijnë sepse ne të gjithë jemi qenje të rëna, ne gjithë akoma vazhdojmë të ndeshemi me mëkatin dhe ne vazhdojmë të përleshemi me mëkatin në jetën tonë përditshme dhe nganjëherë ne në fakt pëlqejmë më shumë të kundërshtojmë autoritetin se sa të bindemi autoritetit. Pra besimtarët nuk binden sepse në fakt nuk u pëlqen autoriteti. Sigurisht që edhe njëherë ne jemi pjesë e një kulture që e ka alergji autoritetin. Dhe gjen çdo lloj arsye dhe çdo mënyrë për të mos u bindur. Ose arsyeja pse një besimtar të kundërshton për të mos u bindur drejtuesve të kishës është mbase sepse Perëndia përmes drejtuesve mbase po shfaq një mëkat në jetën e këtij besimtari dhe kjo do të jetë një mënyrë që besimtari të rritet dhe është mëkati në fakt që po e bën atë që të mos bindet dhe po që pengon të ndryshojnë në fakt në fush. Pra, keni parasysh këtë gjë edhe një herë. Kur një besimtar nuk ka arsye biblike, edhe një herë t'ju them, që nuk po ju bindet drejtuesve të kishës, është mirë të dëgjojë fjalët e apostullit Paul te Galatasve, kapitulli 5, vargjet 7 deri në 8, dhe ai thotë kështu: Kush ju ka penguar që të mos bindeni të vërtetës? Kjo bindje në fakt nuk vjen nga ai që ju thret. Pra, kjo lloj mosbindje që thotë apostulli Paul te Galatasve nuk vjen nga Perëndia. Edhe streti edhe fundit, drejtuesit po të urdhërojnë apo thjesht po të këshillojnë. Tani këtu duhet të bëjmë një dallim. Pra është e qartë tani edhe një herë nga Hebrejnë 13:17 që thotë besimtarët duhet të dëgjojnë udhëheqësit e tyre apo jo. Dëgjoni udhëheqësit tuaj. Dhe duket qartë që drejtuesit e kishës kanë kërkesa të tyre dhe besimtarët duhet të binden atyre kërkesave që kanë ndaj tyre sipas fjalës së Perëndis. Dhe kjo sigurisht që nuk kupton që drejtuesit e kishës duhet në fakt të mbajnë përgjegjës besimtarët për gjërat që besimtarët janë përgjegjës para fjalës së Perëndis. Duhet që besimtarët të marrin leje për përfshirje në shërbesa të ndryshme, në çështje të ndryshme që kanë bënë me shërbesat e kishës. Tani, çështja çfarë ne duhet të kuptojmë është që Hebrejnë 13:7 nuk kërkon që besimtarët në fakt duhet pajtohen ose të vijen dakord me sugjerimet e drejtuesve. Çdo më thonë këtë. Domethënë, ideja është që besimtarët nuk duhet lejojnë drejtuesit të mendojnë për besimtarët. Çdo më thonë këtë. Një për shembull mund të jap një ilustrim të shkurtër. Për shembull, një besimtar mund të vitë drejtuesit dhe thotë që shikoj që çfarë mendoni për këtë çështje, supozojmë. Edhe nëse drejtuesi përpiqet të thotë, kjo është fjalë e besimtarit, më thotë, vetëm më thuaj çfarë mendon ti. Jo, çështja nuk është çfarë mendoj unë, është çfarë mendon fjala e Perëndis. Pra ti nuk do ndjekësh çfarë mendoj unë, ti do ndjekësh çfarë thotë fjala e Perëndis. Pra, pyetja edhe një herë, ose çështja është kjo, shpesh besimtarët është mirë të pyesin drejtuesit. Nëse drejtuesit po kërkojnë diçka prej tyre apo thjesht po sugjerojnë diçka. Me fjalë të tjera, besimtarët duhet të pyesin kështu. Ne mendojmë se ju kur pra po duhet të pyesin ose duhet mendojnë këtë gjë. Drejtuesit janë duke thënë, ne mendojmë se ju duhet të bëni këtë. Por kjo nuk do thotë që është urdhërim prej drejtuesve, është thjesht çfarë do mendojnë. Ose ju duhet të bëni këtë. Pra duhet dallojmë se çfarë është duke ndodhur. Tani, çfarë do thotë kjo? Kjo nuk do thotë që këshillat e drejtuesve janë të pavlefshme. Madje Perëndia i ka pajisur drejtuesit, i ka ngritur drejtuesit me dhuntit që ato kanë, me përvojat që ata kanë, të ndihmojnë besimtarët të shikojnë gjëra që në fakt ata nuk i shikojnë dot. Dhe që urti që në fakt shpesh mungon besimtarëve, edhe le të jem pak i qartë vëllezër dhe motra. Drejtuesit e kishës nuk janë hujgardi. Që kur të kalojnë rrugët besimtarët mbajnë ndonjëherë duart mbi to. Drejtuesit e kishës janë e kishë për ndihmuar besimtarët. Që do thotë që duhet marrë mendimin e tyre dhe këndvështrimin e tyre sepse është i nevojshëm. Drejtuesit e kishës nuk vdesin faktikisht që të pyeten, çështja është e mira juaj dhe e mira e kishës. Dhe fjalët e urta 15:22 thotë kështu: Planet dështojnë kur nuk ka arsye, por realizohen aty ku ka një mori këshilltarësh. Ose fjalët e urta 20:18 thuhet përsëri:
planet bëhen të qëndrueshme nga këshilla, prandaj bëhet luftën me këshillat e urta. Pra, këshillat janë të nevojshme, sidomos këshillat e drejtuesve. Pra, besimtarët duhet të dëgjojnë dhe duhet dinë se çfarë mendojnë drejtuesit në lidhje me çështje të rëndësishme të jetës tuaj. Këshilla e tyre është e vlefshme. Drejtuesit nuk janë hujgardi. Flasin shqip. Edhe mendojnë në anglisht, apo ja. Por kemi parë edhe një herë qartë që shkrimet jo vetëm i urdhërojnë besimtarët që të ndjekin direktivat e qarta të drejtuesit, por gjithashtu besimtarët janë urdhëruar të konsiderojnë me kujdes këshillën e tyre dhe të dëgjojnë se çfarë kanë ata për të thënë. Tani, kjo na çon neve te urdhërimi i dytë. Pra urdhërimi i parë është dëgjoni udhëheqësit tuaj, dhe urdhërimi i jashtëm të parin është urdhërimi për t'ju nënshtruar. Dhe vargu 17 përsëri thotë t'ju nënshtrohen atyre. Pra jo vetëm të dëgjojnë, pra bindën në fakt është fjala në kuptimin se vetë fjala dëgjojnë nuk është thjesht të dëgjosh me vesh, por është ideja e dëgjimit me bindje. Dhe pastaj kemi fjalën thotë t'ju nënshtrohen atyre. Tani fjala e përkthyer nënshtrohet do thotë që besimtarët e përkushtojnë në veten e tyre me zell dhe vazhdimisht ndaj procesit të dhënies së vetes së tyre në drejtimin e drejtuesve. Pra e kuptojmë? Tani, Zoti sigurisht që e di që tendenca jonë mëkatare është që gjithë ne, në fakt jemi pasiv ndaj drejtuesve. Duke përgjigjur atë vetëm kur ata kërkojnë diçka. Por vini re, vargu kur thotë nënshtroheni, Zoti dëshiron që besimtarët kenë një qëndrim sa më aktiv ndaj nënshtrimit ndaj drejtuesve, që do thotë që besimtarët kërkojnë të jenë sa më të nënshtruar, pra edhe duhet kuptojmë se fjala nënshtrim e përdorim në mënyrë gabuar në shqip, nuk është ideja e nënshtrimit të sundimit, por ideja është që drejtuesit shërbejnë me dashurinë ndaj kishës në mënyrë që t'i drejtojnë ata në rrugët e Perëndisë dhe tek Perëndia. Në këtë kuptim është fjala. Nuk është kuptimin që ne kemi negativ në kuptimin e fjalës nënshtruar. Pra ideja është që besimtarët të nënshtrohen sa më mirë dhe sa më të nënshtruar. Për të mirën e tyre, jo për të mirën e drejtuesve. Sigurisht edhe për të mirën e drejtuesve, në kuptimin që e mira juaj është e mira jonë. Por si mund t'i bindemi këtij urdhërimi? Çfarë do thotë ju nënshtrohesh drejtuesve? Në fakt hapeni tek e para Thesalonikasve kapitulli 5, vargjet 12 dhe 13, aty na jep apostulli Paul një përgjigje si besimtarët kisha duhet mendoj për drejtuesit e saj. Shikoni çfarë thotë. Edhe kërkoj që unë të i pakuj hapni librin atje. E para Thesalonikasve kapitulli 5, vargjet 12-13, na jep përgjigjen kështu. Shikoni çfarë thotë. Tashmë vëllezër, ju lutem të keni respekt për ata që mundohen midis jush, që janë në krye ndër ju në Zotin, dhe që ju qortojnë dhe t'i vlerësoni shumë thot në dashuri për veprën e tyre, jetoni në paqe midis jush. Tani këtu do të nxjerrim disa pika nga ky pasazh për të kuptuar mënyrën se si besimtarët nënshtrohen drejtuesve të kishës së pari. Dhe marrim pikën e parë. Njihni drejtuesit e tyre. Tani fjala që është përkthyer në shqip tek para Thesalonikasve 5 është thotë keni respekt. Fjalë për fjalë mund të përkthehet të njohësh. Dhe ideja është të dallosh se kush janë ata, në kuptimin që është mirë që besimtarët duhet të mësojnë të vlerësojnë drejtuesit e tyre. Pra kjo është pika e parë, njohja e tyre. Pra njohin se kush janë drejtuesit e tu. Pra kujt duhet të nënshtrohesh. Pastaj vini re, mendoni sa më lart për ta, çdo më thon kjo. Apostulli Paul thotë që besimtarët duhet të vlerësojnë shumë lart drejtuesit e tyre, por përkthimi nuk i afrohet madje tamam përkthimit që ose fjalës që është në greqisht. Fjala është përkthyer ti vlerësoni shumë, por mund të përkthehet në fakt vlerësoni përtej çdo kufiri jashtë mase. Edhe një autor shkruan kështu. Edhe në fakt po citoj atë sepse nuk dua që të krijojmë edhe një herë këtë kuptim. Lejon të them diçka shumë e sikletshme për mua ky predikim. Dhe them jam shumë i emocionuar, është shumë i sikletshme për mua të bëj këtë predikim. Por
është e nevojshme. Edhe është për të mirën e kishës dhe për të mirën e secilit prej nesh. Por dëgjoni se çfarë thot një autor. Edhe ky nuk është për mua, domethënë s'ka bëj as me mua as me drejtuesit e tjerë. Por një autor shkruan kështu. Është mjaft e mundur që ky urdhërim përfshin edhe idenë e respektit të madh nga ana jashtme, me që urdhërimi t'i vlerësoni shumë vjen mbas urdhërimit për respekt të brendshëm. Kështu që fjalët e palit jo vetëm thonë që besimtarët duhet të mendojnë sa më lart për drejtuesit, por besimtarët thotë duhet i trajtojnë drejtuesit si mbretër, që besimtarët të nënshtrohen në mënyrë aktive ndaj drejtuesve, besimtarët duhet i trajtojnë drejtuesit sikur po trajtojnë personalitete të larta. Kjo është çfarë thotë fjala e Perëndis. Dhe ju dikush më thotë, shikoj çfarë po përmban Genci për veten e tij. Larg qoftë. Kjo është se çfarë thotë fjala e Perëndis, në mënyrën si duhet të shikojnë drejtuesit, nuk ka rëndësi se kush është. Sigurisht që bëhet fjalë edhe një herë për vlerësimin e tyre. Dhe kjo jo për drejtuesit, edhe nuk është për drejtuesit kjo gjë, por si respekt për Zotin, që i ka dhënë atë drejtues mbi kishën, për të mirën e vetë kishës dhe për të mirën e vetë besimtarëve. Edhe pyetja që ju mund të keni më një herë dhe që del në mendjet tuaja mund të jetë kjo. Si mund të mendoj aq lart për drejtuesit dhe të tregoj respekt për ta kur në fakt ata bëjnë aq shumë gabime? Genci bën aq shumë gabime, si mund ta respektoj atë? Apo jo? Ose një pyetje tjetër që mund të vinë në mendje është kjo. Po sigurt mos më pëlqen një drejtues i kishës. Nuk më pëlqen. Për shembull, Beni nuk më pëlqen. Mora Beni. Ose dikush më pëlqen mua. Si do t'ja bëjmë? Por dëgjoni pak. Apostulli Paul i pret këto pyetje dhe përgjigjet duke u thënë besimtarëve çfarë thotë, nëse jeni tek e para Thessalonikësve 5, edhe çfarë thotë? Edhe ti vlerësoni thotë shumë në dashuri, thotë me dashuri, duke treguar dashuri për çfarë? Për veprën e tyre. Pra për shërbesën e tyre. Pra ideja është këtu që motivimi për t'ju nënshtruar drejtuesve sipas apostullit Paul nuk vjen nga ndjenjat tona personale ndaj tyre, por dëshira për t'ju bindur Perëndis, duke treguar dashurinë e tyre dhe duke e kuptuar pozitën dhe rolin e tyre që u ka caktuar Perëndia mbi kishën dhe mbi besimtarët. Pra ideja është kjo, drejtuesit duhen vlerësuar lart dhe duhet nënshtruar atyre, jo për ata, por për hir të punës së tyre dhe të mirës së kishës me dashuri, nga dashuria. Dhe një tjetër është kjo, mos luftoni me ta, mos u zini me ta. Tani çdo thot kjo. Pali mbyll nxitjen e tij te para Thessalonikësve 5 në lidhje me nështrimin dhe rrezikun me urdhërimin me këtë urdhërim. Jetoni në paqe thot me njëri tjetrin. Tani, sigurisht që paqja është mungesa e konfliktit, apo jo? Dhe për këtë duhet punojnë fort si drejtuesit edhe besimtarët, pra duhet punojnë të dy palët në të dy anët. Megjithatë, mungesa e konfliktit nuk do thotë që besimtarët duhet bien dakord me drejtuesit, patjetër, nuk është kjo ideja. Ideja është këtu, megjithëse ne mund të mos bien dakord me drejtuesit në çështje të ndryshme, edhe ka çështje të ndryshme që nuk është e thënë që besimtarët duhet bien dakord me drejtuesit. Por ideja është që pa krijuar konflikt. Ideja është që ne të përmbahemi mendimin ton, por pa krijuar konflikt, pa krijuar përçarje në kishë. Edhe ideja është këtu që qëndrimi i dur, qëndrimi i perëndishëm ndaj drejtuesve kur nuk bien dakord me to është kjo. Në këtë pikë unë nuk bien dakord me ty, mbi këtë çështje, por të respektoj dhe unë do të përpiqem të kuptoj më mirë se çfarë po mendon ti. Si e mendon këtë çështje. Pra, është e mundur që një besimtar mund të mos ju bindet drejtuesve të kishës, por pa krijuar konflikt, pa krijuar përçarje, domethënë me mënyrën se si ata nuk bien dakord. Mund të ketë vend për interpretime të ndryshme në lidhje me çështje të ndryshme, në lidhje me drejtimin e kishës. Dhe nëse besimtari u shpjegon drejtuesve që ai nuk mund të shkojë në këtë drejtim, pra ndërgjegjja e tij nuk e pranon të bëjë këtë gjë, sigurisht që drejtuesit mund të bëjnë një përjashtim. Për shembull, të supozojmë që një anëtar i kishës po jep mësim të shkollës dielës. Edhe ky që po jep mësim shikon që mësimet që ai ka marrë për të dhënë mësim, ai nuk bien dakord, mendon që janë jo biblike dhe janë me gabime dhe janë të rrezikshme. Ai duhet ta ndajë këtë gjë me drejtuesit e kishës, ju thotë atyre që këto janë të rrezikshme për këtë arsye, dhe përpiqet që të ndihmojë drejtuesit të kuptojnë këtë gjë.
mbase ata do të shikojnë rrezikun dhe mbase do të vendosin që të heqin këto mësime. Por nëse ata nuk e bëjnë këtë, atëherë me një frymë butësie, me një frymë përullësie, nga të dyja palët duhet ardhur një përfundim në një fund që nuk çon në konflikt, nuk çon në përçarje. Mësuesi mund të mos jap këtë mësim nëse vjen dakord drejtuesi, por ai mund thotë unë shikoj se unë jap këtë mësim, ta jap dikush tjetër që vjen dakord me këtë dhe s'ka ndonjë problem. Pra, por megjithatë, e vërteta e trishtueshme është që disa krishterë e kanë shumë të vështirë të tregojnë një qëndrim të perëndishëm kur ata nuk vjen dakord me të tjerët. Dhe çfarë thotë kjo? Për ata është më rëndësishme të provojnë që ata kanë të drejtë, që sa shumë ata kuptojnë, pra edhe ato tundin larg të flamurin e tyre të madh, të mençurisë të tyre, të kuptuarit të tyre të thellë të Biblës dhe e tundin atë si një çekan, si një gjë që godet armiqtë e tij. Po të lexojmë në fakt dhe ne lexuam në kohën tonë tek Jakobi 3, vargu 13-18, ky pasazh u drejtohet njerëzve të tillë që mendojnë që ata kanë të drejtë askush tjetër. Pra kemi parë urdhërimin për t'u nështruar, le të shikojmë tani fundi, rëndësia e autoritetit në kishë. Pra pse besimtarët duhet të dëgjojnë dhe nështrohen drejtuesve të kishës? Ai dëgjoni ose lexojeni edhe një herë me vëmendje Hebrejnë dhe kapitulli 13-17, dhe a thotë që besimtarët duhet t'u nështrohen dhe duhet t'i dëgjojnë dhe duhet t'i nështrohen drejtuesve. Pse? Sepse ata rrinë zgjuar për shpirtat tuaj si ata që duhet japin llogari. Tani kjo shprehje arrini zgjuar vjen fakt nga Ezekieli 3:16-21, ku Perëndia i quan profetët roje për shtëpinë e Izraelit. Në fakt besimtarët sirr profetët apo drejtuesit në dhjetën e vjetër për Izraelin, edhe besimtarët, drejtuesit e kishës rrinë zgjuar për shpirtat e besimtarëve dhe Perëndia paralajmëroi fakt Ezekielin, nëse ti paralajmëron ata, dhe ata nuk mendohen, përgjegjësia është tek ata, por nëse ti nuk i paralajmëron, dhe atëherë gjaku i tyre do të bjerë mbi ty, pra përgjegjësia e tyre do të bjerë mbi ty. Pra çfarë na thotë kjo? Na tregon që jo vetëm përgjegjësinë e madhe që kanë drejtuesit e kishës, por gjithashtu zbulon rëndësinë e madhe për t'u nështruar dhe për të dëgjuar drejtuesit e kishës. Prandaj është e rëndësishme që drejtuesit e kishës nuk duhen parë si armiq, por drejtuesit janë pajisur mirë, janë drejtuar nga Perëndia, që të dallojnë në fakt praninë e armiqve, rreziqet e mëdha që mund të kenë besimtarët në jetën e tyre shpirtërore, dhe në fakt mund të jenë mësues të rrem, mund të jenë zgjedhje të gabuara, drejtime të gabuara që mund të shkojnë besimtarët, dhe që besimtarët nuk i shikojnë, por drejtuesit i shikojnë sepse për këtë gjë i ka zgjedhur Perëndia dhe i ka vënë në kishë. Drejtuesit e kishës janë caktuar nga Perëndia dhe ju ka dhënë atyre pra dhuntin dhe ka pajisur me të dhunti për të bërë pikërisht këtë shërbes. Pra kemi parë dallimi i autoritetit të drejtuesve, urdhërimi për të dëgjuar, nështruar dhe rëndësia e këtij autoriteti. Tani le të shikojmë si të ndihmojmë drejtuesit ta bëjnë shërbesën e tyre me gëzim. Edhe shikojmë çfarë do të që ta bëjnë këtë me gëzim dhe jo me pëshërtima, sepse kjo nuk do të sillte dobi. Pra kemi parë dy urdhërime të bindur dhe nështroheni, por nuk e di sa jemi të njohur në fakt me faktin që edhe pjesa e fundit e vargut të 17 është gjithashtu urdhërim. Nuk e di a keni menduar ndonjëherë aty në shqip në fakt nuk është përkthyer si urdhërim, por është në fakt urdhërim. Në fakt më shumë është kështu, lejoni që ata të bëjnë këtë punë, pra këtë shërbesën e tyre me gëzim dhe jo me pëshëretima, sepse kjo nuk do të sillte dobi. Pra vendos përgjegjësinë te besimtarët. Ju thotë duhet të përpiqeni që puna dhe shërbesa e tyre të jetë me gëzim dhe jo me pëshëretima. Tani, ideja e këtij urdhërimi, qoftë nga folja, qoftë nga gramatika, gjithë më radh, tregon në lidhje me marrëdhënien e kishës me drejtuesit e kishës, në një mënyrë të tillë që jo vetëm ketë një marrëdhënie të shëndosh, por që ata ta bëjnë shërbesën me gëzim dhe jo me pëshëretima. Tani, pyetja që shtrohet është kjo. Si besimtarët ju sillin gëzim drejtuesve? Me fakt do përpiqem të ecim pak më shpejt le ta mbyllim me këtë pjesë të fundit. Tani ka shumë gjëra të fakt që anëtarët e kishës mund të sillin gëzim besimtarëve, drejtuesve, por me lejoni të jap një listë në fakt që nuk është listë e plot, por mund të jetë një listë e dobishme dhe që mund t'ju ndihmojë juve për të ju bindur këtij urdhërimi të Perëndisë që jepet në këtë pasazh. Dhe çfarë i gëzon drejtuesit në çfarë fjala?
Urdhërimi i parë ose gjëja e parë, kur të gjithë besojnë në Krishtin e kishë. Çdo drejtues kisha e dallon dhe e dim që është e pashmangshme që brenda kishës ka edhe jo besimtar, meqenëse thonë që janë besimtar. Dhe nuk ka gëzim më të madh për drejtuesit e kishës kur këta persona që thonë që janë besimtarë dhe nuk jetojnë si besimtarë ose vendohen ose ndryshojnë dhe kthehen të ecin plotësisht me Krishtin për lavdinë e tij. Edhe apostulli Paul tek e para Thessalonikësve 2:19 thotë kështu: Cilën në fakt është shpresa jonë, a gëzimi apo kurora e lavdisë? A nuk jeni pikërisht ju përpara Zotit tonë Jezu Krisht në ardhmën e tij? Ju në fakt jeni lavdia dhe gëzimi jonë. Dhe modra. Gëzimi dhe lavdia e drejtuesve të kishës janë besimtarë, ecja tyre me Zotin, domethënë kur janë ata me siguri duke ecur në besim me Zotin. Edhe kjo e ngjashme me parën, domethënë e para është siguria që çdo individ në kishë është i shpëtuar, pastaj ecin në bindje ndaj Krishtit. Shikoni tek e treta e Gjonit, vargje 3 deri në 4, apostulli Gjon shkroi mikut të dishepullit të tij Gajit kështu: sepse u gëzova shumë thot kur erdhën disa vëllezër dhe dëshmuan thot për besnikërinë tënde ndaj së vërtetës, se si ecën në të vërtetën, nuk ka gëzim më të madh se sa ky. Pra vëllezër, nuk ka gëzim më të madh se për drejtuesit e kishës kur dëgjojnë thot bitë mi të ecën në të vërtetën, pra kur besimtarët ecin në të vërtetën. Edhe ngjashme është Pali thekson edhe te para Thessalonikës 3, e 2 Korinthës 7 dhe kapitulli 2. Pastaj kultivojnë dhe ruajnë unitetin e trupit. Pra, të gjithë besimtarët duhet të përpiqen për unitetin e trupit, për unitetin e kishës. Apostulli Paul shkroi Filipianëve kështu, te Filipianëve 2:1 deri në 2. Pra nëse ka ndonjë ngushëllim në Krishtin, ndonjë ngushëllim dashurie, ndonjë pjesëmarrje të frymës, ndonjë mallëngjim me dëmshuri, atëherë bëni të plot gëzimin tim. Si? Duke pasur të njëjtin mendim, të njëjtën dashuri, një unanimitet dhe një mendje të vetëm. Vëllezër, nuk ka gëzim më të madh për drejtuesit kur kisha është një vetme në të menduar, në dashuri, në të gjitha gjërat, ku ka unitet. Pra jo unitet numrash, po unitet vërtet. E njëjta gjë shikojmë edhe te Filemoni 4:7, mund ta shikoni vetë, apostulli Paul flet për Filemonin se si ishte një paqëbërës i vërtetë, Pauli flet për të. Pastaj lutuni për ta. Është e rëndësishme që besimtarët të lutën për drejtuesin në mënyrë që drejtuesit të bëjnë si duhet shërbesin që Perëndia ka dhënë atyre. Pastaj edhe keni plot pasazhe që Bibla flet në lidhje me këtë. Shprehni dashurinë dhe besnikërinë tuaj personale ndaj tyre. Te para Thessalonikës 3:6-9 Pauli gëzoi për shkak të dashurisë së Thessalonikësve që ja kishin shprehur atij personalisht. Të njëjtën gjë vëmë re edhe të kishës në Korint. Të njëjtën gjë ai thotë edhe për veten e tij dhe për Titin. Nga dashuria e Korintasve për ta. Tjetër, kërkoni këshill dhe drejtimin e tyre. Ç'do thotë kjo? Pjesa më e madhe e drejtuesve nuk do donin asgjë tjetër më shumë se sa besimtarët të marrin këshillat e dura edhe të mbajnë përgjegjës besimtarët se si të ecin me Zotin. Por shumë prej drejtuesve në fakt luftojnë me zhgënjimin që ato psojnë sepse nuk e dinë se çfarë po ndodh në fakt me jetën e besimtarëve. Besimtarët duhet të përpiqen të ndajnë me drejtuesit si po rritet, çfarë sfida kanë, çfarë probleme kanë. Edhe që kjo t'ju jap mundësinë drejtuesve të ushtrojnë ato dhunti që Zoti ju ka dhënë për ndihmuar kishën, ndihmuar besimtarët për rritur. Edhe një pyetje specifike që mund bëj çdo besimtar është ti thotë drejtuesve, si mund të ndihmoj, çfarë mund të bëj, si mund të shërbej? Ka ndonjë gjë që ka nevojë. Pastaj pranoni qortimin e tyre me mirënjohje. Fjalët e urta 9:8 thotë kështu: mos qorto tallcin, sepse ai do të urrej. Qorto të urtin dhe ai do të dojë. Në fakt, siç ta njëri delet e mençura e duan bariun që i shpëton, kur ata largohen nga tufa. Edhe detyra kryesore një nga detyrat kryesore drejtuesve është të qortojnë besimtarët kur ato largohen nga fjala e Perëndisë. Edhe besimtarët duhet të pranojnë, sepse mos kam dëshirë qortoj asnjë person, përveç se kur është e nevojshme. Po nuk gjej se gëzim të qortim. Tjetër, beso më të mirën për karakterin dhe veprimet e tyre. Tani, çështja është që kur vjen për puna për veten tonë, asnjëherë ne nuk dëshojmë më të keqen për veten tonë, apo jo? Keni dëgjuar ndonjëherë në një person që dëshoj më të keqen për veten e tij? Megjithatë, për shkak të mishit tonë mëkatar, ne kemi një prirje të fortë të jemi dyshues, skeptik dhe cinik ndaj tjerëve.
Dhe kjo është e vërtetë në mënyrë të veçantë për drejtuesit e kishës. Një autor shkruan kështu. Edhe është pak cinike në fakt çfarë thotë ai. Cinike në kuptimin çfarë ndodh me fjalë tjera. Shumë anëtarët e kishës e kanë bërë zakon që të shijojnë predikuesin e pjekur, thotë, për drek, ditën e diel, dhe etikat si muhabete për shtyrë udhëtimin, janë shpesh diskutime që bëhen rreth vendimeve që marrin drejtuesit. Pra në fjalë tjera çfarë ndodh? Dhe do të shpjegoj pak çfarë thotë, mbas sa të kuptoj. Mbaron shërbesa, besimtarët shkojnë në shtëpi dhe çfarë han për drek? Han predikuesin e pjekur. Si e thash, pse e thash, domethënë bëjnë një kritik të pafundme të tij. Ose vendimet që marrin, kur shkojnë në udhëtime të gjata, tregojnë si bersaleta vendimet që marrin drejtuesit. Pra një anëtar ka dashuri dhe duhet të mendojë më të mirën për drejtuesit e tij dhe do të besojë atyre derisa ai është i bindur dhe i qartë që gjërat që ai po dëgjon janë të vërteta. Një anëtar i mirë gjithashtu do të refuzojë të përhap ose të pranojë thashë theme për drejtuesit e kishës. Te para Timoteut 5:19 thotë kështu: mos prano asnjë padi kundër një plaku, sepse mos prano asnjë padi kundër një plaku ose një drejtuesi, veç se kur ka 2 ose 3 dëshmitarë. Tani çështja është kjo, skepticizmi natyror i joni nuk duhet të drejtohet ndaj drejtuesve të kishës, por ndaj atyre që sillin thashë themet, që akuzojnë ose përgojnë drejtuesit. Nuk është problemi me drejtuesit, nëse janë të vërteta drejtuesi duhet qortuar, ashtu si edhe besimtarët. Por kur sulmohen drejtuesit, vëllezër dhe motra, sulmohet kisha, sulmohet Krishti. Dhe anëtarët nuk duhet pranojnë faktikisht të përhapin ose pranojnë thashë theme që mund të bëjë kushdo qoftë për drejtuesit e kishës. Sepse është në dëm të kishës, është në dëmin tënd. Dhe në fund fare, punoni për krah tyre në shërbes. Gëzimi më i madh i drejtuesve të kishës është kur besimtarët janë të kushtuar të bëhen pjesë e shërbesës. Pra ideja është që besimtarët, drejtuesit e kishës nuk e ndjejnë atë presionin dhe barrën që shërbesa është vetëm e drejtuesve të kishës. Ato ndjehen të vetëm, ndjehen të praktikisur. Puna e drejtuesve në fakt sipas Efesianëve 4:12 është për përsosjen e shinjtorëve, për të përgatitur ata për shërbesë. Pra ideja është që drejtuesit pajisin ata që shërbejnë për të shërbyer, edhe drejtuesit shërbejnë bashkë me të gjithë tjerët, por nuk është detyra kryesore e shërbesës e drejtuesve. Edhe nuk do zgjatem, por detyrat gjëra të ndryshme që më përfshihen besimtarët janë dhënia mësim, këshillim, administrim, punë përfshihen edhe në drejtimin e kishës, vëllezër dhe motra. Askush nuk ju pengon juve të vini të thoni, ok, kam këtë mendim se si duhet drejtuar kisha, ose mund të keni edhe kritika, por kritika që ju thoni, ok, kjo s'po shkon mirë, atë flasin. Dhe e fundit, si besimtarët i trishtojnë në fakt drejtuesit. Dhe aty thotë që duhet ta bëjnë punën tyre, do të thënë me gëzim dhe pa shëretima. Fatkeqësisht e vërteta është që shëretitja e drejtuesve nganjëherë është një rrezik real për domethënë diçka që ndodh me fjalë të tjera. Edhe mund t'ju kujtoj për shembull letrën e parë Korintas dhe të dytës Korintas, se si kisha e Korintit në fakt i solli palit shumë trishtim. Cilat janë disa nga mënyrat që besimtarët trishtojnë drejtuesit. Edhe janë fakt nuk do zgjatem shumë në këtë pikë, por janë mbrapsht ato gjërat që ne pam. Edhe më lejoni t'ju kujtoj. Si besimtarët trishtojnë drejtuesit. Drejtuesit trishtojnë kur besimtarët janë indiferentë në lidhje me shpëtimin dhe nuk shqyrtojnë vetëm se janë në besim ose jo, pra nuk bën përshtypje nëse po ecën me Zotin apo jo. Ose drejtuesit trishtojnë kur besimtarët mëkatojnë kundër Krishtit dhe nuk rriten si duhet në Krishtin. Drejtuesit trishtojnë kur besimtarët kafshojnë dhe hanë njëri tjetrin dhe mbjellin përçarjen kish. Pastaj përsëri, drejtuesit trishtojnë kur besimtarët nuk bën përpjekje për të afirmuar dashurinë e tyre ndaj drejtuesve ose njohin ata personalisht. Tjetër, drejtuesit trishtojnë kur besimtarët kërkojnë këshilla mes miqsh ose jashtë kishës në mënyrë të veçantë kur besimtarët kërkojnë këshill të jo besimtarët. Nuk ka trishtim më të madh se sa, për shembull, nëse ju jeni baba, edhe gjoni që fëmia juaj ka shkuar te komshiu për të folur për se çfarë shkolle duhet të shkojë apo marr në një vendim të rëndësishëm, si do të vinte juve. Si mendoni se të ndjen drejtuesit kur besimtarët shkojnë
pyesin këtë do, po jo drejtuesit e kishës. Pastaj tjetër, drejtuesit të shtohen kur besimtarët i përgjigjen korrigjimit të dashur të drejtuesit me fyrje ose ashpërsi. Drejtuesit të shtohen kur besimtarët nuk ju besojnë motive drejtuesve dhe i gjykojnë ata padrejtësisht ose tepër shpejt. Mase ai për para punon. S'ka më në vërtet shërbej. Nuk e di çfarë mund të jetë. Tjetër. Drejtuesit të shtohen kur besimtarët janë si kemi një shprehje në shqip, kur besimtarët janë në kishë stafur numëror topi, domethënë këtë. Në fjalë tjera, besimtarët mendojnë vetëm për të ngrohur karrikën ditën e diel. Pra nuk mendojnë më ndonjë gjë tjetër për të bërë. Tani, gjitha këto janë mënyra të ndryshme që se si besimtarët e kisha mund të trishtojnë drejtuesit. Edhe historia e popullit perëndis në mënyrë të trishtueshme është mbushur plot me shembuj drejtuesish të mbushur me trishtim nga besimtarët si Mojsiu, Jeremia në dhjetën e vjetër, pra Mojsiu dhe Jeremia në dhjetën e vjetër, dhe apostulli Paul në dhjetën e re. Por vëllezër, nuk është trishtimi i drejtuesve problemi. Problemi është edhe një herë është që gëzimi dhe lavdia e drejtuesve janë besimtarët. Pra nuk është problemi janë të shtuar drejtuesit, është problemi tek rritja e kishës. Dhe vëllezër e motra për ta mbyllur, unë lutem që ashtu si drejtuesit duhet përpiqen fort, që ne duhet përpiqemi që të drejtojmë sa më mirë me shembullin tonë, në mënyrën se si bëjmë gjërat. Edhe ne kemi nevojë të rritemi, ne kemi nevojë të shurtojmë zemrat tona. Por në njëjtën kohë edhe besimtarët duhet të shikojnë se si po ecën në mënyrë që të mos i trishtojnë drejtuesit, dhe nuk është çështja e trishtimit të drejtuesve. Por vargu thot 17, sepse kjo nuk do të sillte dobi. Pra kjo nuk do të ishte dobishme as për drejtuesit dhe as për kishën, as për juve. Pra, një marrëdhënie sa më e mirë e besimtarëve me drejtuesit është për të mirën e kishës, për të mirën e besimtarëve dhe për të mirën e misionit që ka kisha. Edhe vëllezër, ju me hirin e Zotit mund të jeni fitimtar në lidhje me marrëdhënien që ju mund të keni dhe duhet keni me drejtuesit e kishës, pra që të ndihmoni drejtuesit të veprojnë garën ose shërbesën që Perëndia u ka dhënë atyre ta bëjnë me gëzim dhe pa përshëretima. Edhe me lejoni ta mbyll me dy vargje, te para e Pjetrit, kapitulli 5-4. Pjetri i motivon drejtuesit kështu ose të leqt. Dhe kur të shfaqet kryebariu do të merrni kurorën e lavdisë që nuk fyshket. Por pastaj në vargun tjetër u drejtohet besimtarëve të kishës kështu. Gjithashtu ju të rinj nënshtroheni pleqve, po nënshtrojeni të gjithë njëri tjetrin, pra gjithë kisha, dhe vishuni me përulje, sepse Perëndia i kundërshton krenaret, por u jep hir të përulurve. Vëllezër dhe motra, çfarë do thotë kjo e gjitha për ne? Sot, për ta mbyllur. Çfarë kemi parë sot është marrëdhënia e besimtarëve me drejtuesit e saj, edhe ju lutem. Ky predikim nuk ka të bëjë as me një gjë të veçantë që ne specifike nuk, domethënë asnjëherë nuk kam bërë një predikim me idenë që kam dikë në mendje apo në gjë që mund ndodh. Ka qenë mendjen time vazhdimisht, u hap një drejtare mbasi ne merrum së rinë verës dhe mendova se ishte përshtatshme të drejtojmë. Është thjesht se si ne mund të rritemi si ne drejtuesit edhe kisha në një marrëdhënie sa më të shëndetshme, që ne gjithë si kishë të vazhdojmë të rritemi, qoftë si drejtues, qoftë si kishë, edhe të shërbejmë sa më mirë dhe përmbushim misionin që na ka dhënë neve Jezu Krishti këtu në këtë qytet, në këtë vend edhe në tutje. Kështu që vëllezër e motra, ju rast të mendoni për marrëdhënien tuaj me drejtuesit e kishës, dhe lutuni për ndryshimet që ju duhet të bëni me hirin e Zotit për të mirën e kishës, për të mirën tuaj dhe për lavdinë e tij. Ashtu siç edhe ne si drejtues kishe e shikojmë dhe kontrollojmë veten tonë vazhdimisht, a jemi duke bërë atë detyrë që Zoti na ka dhënë e hirin e tij dhe për lavdinë e tij. Le të lutemi së bashku. Moti dashur, ne falenderojmë për fjalën tënde që është e qartë, dhe falenderoj Zot që ti një Perëndi i hirshëm dhe mëshirshëm. Në gjithë ne, falenderoj Zot që ne kur ishim mëkatarë, ishim të humbur pa shpresë, pa jetë, ti na dhe jetë në Krishtin, na shpëtove anë Krishtit, edhe na ke dhënë një jetë të re me ty, me njëri tjetrin, ne kemi vendosur së bashku në këtë trup për të njohur ty më mirë, për të arritur në bashkësi me ty, me njëri tjetrin, edhe o Zot na ndihmon neve të kemi një marrëdhënie sa më të shëndosh së pari me gjitha me ty, me njëri tjetrin, edhe në gjitha sferat që ti na ke thirrur Zot për të rritur, e lutem o Zot për gjithë secilin që është këtu, o Zot të shikoj fjalën tënde me mendje, edhe lutem o Zot nëse ka ndonjë person këtu që akoma nuk e ka nështruar veten e tij, apo të saj ndaj Jezu Krishtit se Zot është shpëtimtar, lutem o Zot që pikërisht tani fryma jote e shenjtë do t'i bindë ata që ata janë mëkatarë,
që janë pa shpresë, pa shpëtim, janë të humbur, edhe o Zot që janë sklever të vetes, janë sklever të mëkatit të tyre, lutem o Zot që ato me hirin tënd do të shikojnë te Krishti, do të besojnë në Krishtin dhe vetëm në Krishtin për shpëtimin e tyre, edhe do të kthehen plotësisht dhe tërësisht të jetojnë më jo për veten e tyre, por të jetojnë për Krishtin si Zotin dhe shpëtimtarin e tyre për lavdinë e Tij. Në emrin e Cilit ne lutemi për këto gjëra. Amen.